Fonde tipa, kur ne në 2013 bën ca procedura dhe tham që ka ardhur koha, tha Brukseli, që Shqipëria t'i tenderoj vet të marrë përgjegjësi dhe ndimon europiane ta tenderoj, ta kaloj në tendera vet, se Shqipëria ka dhe duhet ndërtoj kapacitetet vetat. Mos jetë gjithmonë me protektorat dhe mos jetë gjithmonë me një individ i cili, apo qoftë kjo një entitet si Bashkimi Europian që e ka pronar. Dhe bëm një agjensi në Ministrinë e Financave, DSDC-në, në mos gabojmë në akronime, që duhet të tenderon të fondet e Bashkimit Europian nga vetë Shqipëria. Dhe u bënami, integriteti personave që merrin pjesë aty, duhet kishin qenë specialistë ke Komisioni Europian, duhet kishim kurikul evropian e gjithçka. U bënami që ai entitet ishte sa më i kulluar në integritet. Mbarojnë të gjitha etapat fantastiko shkencore që 6 vjet tha u hapën negociatat, pasi disu hapën negociatat, po pastaj më në fund u hapën negociatat pasi kishte fjalë Bullgaria, Maqedonia, Macroni, gjithë e kishin fjalë, hë? Më në fund u hapën negociatat, se i duheshim ne Evropës, jo ne nuk na duhet Evropa thoshte. Mirë, ndodhi që dhe një herë tjetër u shtym me hile. Nuk u nda treni nga Maqedonia e Veriut. E arritëm të hapnim negociatat. Okej. Dhe çfarë bëm? Sa apo mbaroi kjo? Nga ai kapaku i pusetës që kishin vënë me figurën e Zef Mazit, krye negociator, diplomat me përvojë, me një lloj etike profesionale, hoqën Zef Mazin dhe nga ajo gallata Ministria Integrimit shkriu me Ministrinë e Jashtme, njëherë zëvëndës krye ministri, njëherë drejtoria, aty ke Ministria e Jashtme, njëherë krye negociatorit, tani kemi dalë që koordinatori kombëtar është Ilir Beqa. Sa po u hapo negociatat, sa po do tenderohen fondet, vendoset në krye të një strukture që duhet jetë shembull për antikorrupsionin dhe mënyrën se si tenderohen fondet, një individ i cili ka dalë nga politika se ka akuza për korrupsion. Shtë e bukur shumë. Është e bukur shumë. Unë personalisht nuk e di se çfarë halli ka pasur zotria që e ka marrë si detyrë, se kush e lexon thjeshtësisht atë që bën kreu juaj, është që sa herë që do t'ja ngrej nivelin e giotinës, ngrej nivelin e promovimit në fund. Po ai është halli i tij. Hall mbi hall kanë shqiptarët që duhet ta shihin që shikojnë prapë të telenovelën dhe automatikisht mendojnë që edhe ajo që na falet duhet vjedhet. Jo vetëm ato që vjelim, duhet ta vjedhim, po dhe ajo që na falet nga Bashkimi Evropian dhe ajo duhet vjedhet. Në këtë situatë jemi. Pa dyshim që eficienca e fondeve IPA është e mbartur me një krizë të menaxhimit të tyre që është një dosje me një 30 faqe të projekte problematike. Dhe projektet problematike nuk kanë bënë vetëm me faktin se si menaxhohen fondet, po si shkon zinxhiri nga çdo institucion deri te pushteti lokal atje ku aplikohen. Dhe pushteti lokal, i cili është i famshmi arritje e madhe decentralizimi, po që sot e kthyet ke centralizimi se morët 7 bashkiti, menaxhoni vetë se vetë deklaroni që kanë dështuar, i lë ato fondet e BE-s për 20.000 euro bllokon 32 milion euro. Donit e ujësielsat, doni në rrugë, doni në infrastrukturë, lista e projekteve problematike tregon qartë se si për çikërrima institucionale, për ngecje kompetencash, si ai që tha po të kishte ardha ke bashkia, tha e ka fajin prefektura, po të kishte ardha prefektura se ka fajin bashkia. Ktu jeni. Megjithatë, do e mbyll përsëri batut popullit, se më mirë të qeshim se sa të qajmë kur s'kemi ç'bëjmë tjetër. I tha babai Firaun të birit, kur dalësh para krushve, tha, thua një gjëtë madhe, tha, dhe gënje shumë, tha, thuet madhe, gënje shumë, rent madhe, sa shumë e besojnë, tha. Dhe ai me shumë djerës, me shumë presion, si shte, pinjoli denjë i Firaunit babai që kishte, unë ngrit, në këm dhe tha, buol. Këtë thoni ju, buol. Falemdhe.